Ministri Shtetit të Greqisë Stavros Papastavrou vizitoi pas ditën e së martës në ambientet e paraburgimit të Durrësit, kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Vizita e ministrit grek vjen një ditë përpara seancës gjyqësore ndaj Fredi Belerit për të shprehur edhe një herë mbështetjen e Athinës zyrtare për këtë çështje. Përpara takimit me Belerin, ministri Papastavrou shpreh se Himara është e vetmi bashki në Europë ku kryebashkiaku të zgjedhur me vot nga populli i mohohet e drejta për të betuar. Dishtihos, stihimara, i arhit slajkis... U takova me kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës që ndodhet në paraburgim prej 7 muajsh. Janë momentet vështira, pra ndaj ndodhem këtu. Fatkejsisht, në Himarë, parimi i sovranitetit popullor nuk është zbatuar ende. Himara mbetet e vetmja bashki në të gjithë Europën, ku kryebashkiaku i pavotuar vjon të ushtroj detyrën, ndërsa kryebashkiaku të zgjedhur i mohohet e drejta e tij demokratike për betimin. Mbështesim Fredi Belerin dhe të drejtën e tij. Duam që prezumimi i pafajsisë në rastin e tij të respektohet plotësisht nga drejtësia shqiptare. Duhet, më në fund, të gjendet një zgjidhje drejt në kuadrin e aktit evropian AQUIS, të shtetit të së drejtës dhe të principit të fshinjësisë së mirë, në mënyrë që të rivendoset normaliteti demokratik në Himar. Fredi Beleri u arrestua 2 ditë përpara zgjidhjeve vendore të 14 majit. Sipas prokurorisë, përgjimet e realizuara tregojnë se ai ka ofruar para në këmbim të votave në favor të tij. Beleri ka hedhur poshtë akuzat duke deklaruar se burgosja e tij është një sulm politik. Arrestimi i Belerit ka acaruar dukshëm marrëdhëniet mes Tiranës dhe Athinës, ku kjo e fundit nuk dha vetëm për hapjen e grup kapitujve të parë, lidhur me negociatat e Shqipërisë për t'u antarësuar në BE. Papastavrou është i dyti ministër grek pas atit të mbrojtjes së qytetarit, që viziton në paraburgim kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës, por ende të pabetuar, Fredi Beleri.